Përshëndetje. Sot së bashku do të prezantojmë dy orë mësimi në historinë, në lëndën e historisë së klasës 12, që flet për historinë dhe vlerat e saj, si dhe për burimet kryesore të shkruara në shkrimet e historisë së shqiptarëve dhe të popullit shqiptar. Këto tema janë të rëndësishme, sepse nuk mbartin vetëm vlerat shkencore për të shpjeguar terminologjinë, shkencën e historisë dhe të historiografisë, por mbi të gjitha, na japin një vlerë të madhe për të analizuar, për të kuptuar dhe për të njohur më mirë mbi të gjitha historinë e kombit tonë, historinë e popullit tonë. Le të flasim më konkretisht për temën e parë, historia dhe vlerat e saj. Në fillim fare ne duhet të kemi të qartë çfarë kuptojmë me histori? Çfarë kuptojmë me historiografi? Si mundet të punoj një historian, një hulumtues, apo një studiues, duke u bazuar në burimet historike? Çfarë është në vetvete historia? Historia nuk është gjë tjetër veç një ngjarje. Një fakt është jeta që rjedh. Dhe sigurisht që historiografia është shkenca, është analiza, është gjykimi, është të shkruarit e historisë pikërisht mbi këto materiale, mbi këto burime origjinale dhe autentike, të cilat duhet të reflektojnë për vërtetësinë e tyre dhe për të analizuar në një mënyrë objektive, pa ngjyrim emocionale. Veprat historike për nga tematikat janë të larmishme. Kemi tematika botërore, kemi tematika kombëtare, tematika të kufizuara, por edhe tematika biografike. Përse na ndihmon historia? Historia mbi të gjitha është kujtesa e njerëzimit në të kaluarën, por që mbi të gjitha na ndihmon për të vlerësuar të tashmen dhe për më tepër, për të parashikuar sa do pak të ardhmen. Për sa i përket historisë së kombit tonë, është shumë e rëndësishme të njohim mënyrën e evolucionit të shoqërisë njerëzore, duke filluar nga antikiteti, për të mësuar vlerat, përjardhjen, origjinën dhe evolucionin e shoqërisë tonë. Vlerat, kulturën, traditën, ato që ne na bashkojnë, na forcojnë si identitet dhe na bëjnë të ndihemi krenar. Sigurisht që në lidhje me terminologjinë më të rëndësishme të këtij mësimi, do të ketë të bëjë me termin histori, historiografi dhe historian. Nëse do flasim për origjinën e fjalës histori, ajo vjen nga greqishtja e lashtë dhe do të thotë ngjarje, fakt. Ajo çfarë ka ndodhur në të kaluarën. Te historia e gjim të ngurtësuar të kaluarën në vjeçarët të shoqërisë dhe evolucionin e kësaj shoqërie, duke filluar që nga lashtësia, ose më sakt që nga epoka e gurit, pra që në prehistori, e duke vazhduar deri në epokën moderne. Ndërsa, termi historiografi ka të bëjë me gjykimin, analizën e hollësishme që historiani duhet i bëjë ngjarjes, faktit, dokumentit, dhe këtë sigurisht në mënyrë sa më objektive. Burimet që historiani duhet të vlerësoj janë dokumentet historike, të cilat mund të jenë të shumëllojshme, por nuk mund të jenë të tjetërsushme, nuk mund të ndryshojnë, ato duhet përdorur ashtu si që janë, duke mbetur originale në thelbin e tyre. Disa nga grupimet e burimeve më të rëndësishme do t'jenë burimet lëndore, burimet shkrimore, burimet ikonografike, burimet jetësore dhe burimet gojore. Tani le të njemi më gjerësisht me llojet e këtyre burimeve. Së pari kemi burimet lëndore. Kryesisht burimet lëndore do t'jenë burime që bazohen tek objekte të lëvizshme dhe të palëvizshme,
objekte si ndërtesa, rrugë, qytete, ujësjellës, vegla, moneda, të cilat janë përdorë në të kaluarën dhe në ndimbojnë ne për të gjetur një fakt apo për të shpjeguar një ngjarje. Themi objekte të lëvizshme ose të palëvizshme, sepse objektet e lëvizshme lëndore ne i ruajmë shumë mirë në muze. Ndërsa objektet e palëvizshme, ato njihen si një trashëgimi kulturore që çdo popull duhet t'i ruajë me fanatizëm dhe t'i mbajë me kujdes dhe t'i ruajë me kujdes. Burimet e shkrimit. Burimet e shkrimit mund të jenë të larmishme. Ato fillojnë nga dekrete, ditare, kronika të ndryshme, apo edhe ligje, akte, të cilat mund të ruhen në muze, mund të ruhen në biblioteka, por mund të ruhen në arkiva shtetërore, private, në institucione fetare e tjera. Një lloj tjetër burimi kemi burimet ikonografike. Baza e tyre janë pikturat, afresket, ikonat, filmat dhe imazhet të tipeve të kësaj natyre. Burimet jetësore janë ato që vazhdojnë të kenë të njëjtën vlerë edhe në ditët reale të cilat ne i studiojmë. Veshjet, pra etnografia, gjuha, vlerat, zakoni, tradita, feja e tjera. Burimet gojore. Burimet gojore janë kujtime, tregime, gojdhëna, legjenda, të cilat mund të interpretohen dhe të mbeten brez pas brez të trashëguara në shoqëri të ndryshme. Ato marrin një vlerë reale duke u përdorur në forma të ndryshme. Sot aktualisht një burim gojor mund të quajmë dhe intervistat, të cilat mund të regjistrohen dhe pastaj të shkruhen dhe të publikohen. Zhvillimi i historisë nuk fillon vetëm me njohjen e prehistorisë dhe me evolucion e shoqërisë, por historia merr një zhvillim të madh edhe me lindjen e qytetërimeve, me reforma dhe transformimet e shoqërive në kohën e epokave të ndryshme. Duke trajtuar dhe duke përshkruar vlerat e shoqërive, besimet, ritualet dhe gjithçka tjetër që na vjen në ndihmë. Për zhvillimin e historisë, një ndihmës të madhe që nga antikiteti na kanë dhënë historianët e njohur të botës helene dhe të botës romake. Historianët më të mëdhenj të kësaj epoke janë Herodoti, që ndryshe njihet dhe si baba i historisë, ose historian tjetër kemi Tit Livin, që është dhe vjen nga bota antike romake, kemi Homerin, që siç thamë, Homeri, e kemi përmendur dhe në mësimet e kaluara, është jo vetëm një autor i një vepre të madhe dhe madhështore siç ishte Iliada, por në një farë mënyre materialet që janë përmbledhur në veprat e tij janë burime shumë të rëndësishme historike që shërbejnë për të analizuar kulturën e popujve të ndryshëm. Një kontribut shumë të vyer në njohjen e shoqërive njerëzore dhe dokumentimin e të dhënave, pa dyshim e kanë dhënë edhe fushatat luftarake të periudhës antikitetit, si që ishte fushata e Aleksandrit të Madh të Macedonisë. Në përmjet luftimeve dhe epopeve të ti, njihet kultura e botës helene. Tani më gjërësisht do flasim në lidhje me mënyrën se si ne duhet ta studiojmë historinë e kombit tonë. Në fillim duhet të dim se kur është përmendur që nga lashtësia historia e origjinës së ilirëve. Këtu mund të përmendim në veprën e Homerit Iliada, për herë të parë përmendet fiset e Periote, Thesprotët dhe Kaonët, të cilët morën pjesë në këtë luftë dhe një farë mënyre këtu lindin dhe burimet e para që tregojnë për historinë e parë që lidhet me fiset ilire. Rreth 80 autorë antik kanë shkruar për historinë e shqiptarëve, për historinë e ilirëve, sepse ishin kurioz për vetë faktin që ishin fqinj, edhe për faktin se ne kishim një pozicion strategjik në këtë kohë, në botën antike. Por, nga ana tjetër, në periudha të ndryshme të historisë, interes
për historinë tonë, kanë shfaqur edhe gjatë kohës të pushtimeve osmane, kemi studiues edhe historian osman, apo dhe më vonë kemi studiues bizant, apo dhe studiues të tjerë, të cilët një farë mënyre kanë dhënë kontributin e tyre, duke arritur deri në shekullin 20 me kontributin e albanologëve të huaj, gjerman, austriak, kroat, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në zhvillimin e shkencës historike, në përshkrimin e historisë së popullit tonë, duke paraqitur vlerat më të mira të tij. Nëse ne na duhet të punojmë, ose më saktë, nëse do të ishim në pozicionin e një historiani, si duhet të punojmë ne me një burim historik? Cilat janë degët, fushat, që historisë i vinë ndihmës së miri për të shpjeguar dhe për të analizuar faktin dhe ngjarjen në mënyrë sa më reale dhe sa më objektive? Degë të tilla që vinë ndihmë historisë si është antropologjia, arkeologjia, numizmatika, etnografia, arkitektura, veglat e punës, stolit, epigrafia e të tjera. Sigurisht që historiani ka një punë të vështirë, sepse ai duhet të jetë sa më afër të vërtetës dhe burimit autentik në të cilën ai punon. Një detyrë shtëpie në mënyrë të pavarur mund të jepni të dhëna në lidhje me një analizim të mëtejshëm të historisë së botës dhe veçanërisht historisë së shqiptarve, historisë së popullit tonë, për të përmendur këtu rëndësinë dhe kontributin që shumë studiues të huaj kanë dhënë për të realizuar një histori të vendit tonë. Dhe gjithashtu duhet të kemi parasysh, nëse do të ishim në rolin e historianëve, si duhet të punonin me këto burime për të bërë një tem dhe për të trajtuar një tem historike sa më objektive dhe sa më afër realitetit? Të dashur nxënës, kjo është tema që është realizuar për ditën e sotme. Faleminderit për vëmendjen tuaj.